E Bubekri ishte pasanik. Edhe dimonte disa të varfër, dimonte edhe një person, që biles nuk ishte edhe shumë i largët, dhe ishte pjesë e fisit gjerë ti. Dhe i të çdo muaj, lek që a i dilte nga varfëria. Kur erdi koha që ja akuzun vajzën e ti a ishen për imoralitet, deri këtu shkoj, e akuzun për imoralitet, pa drejtësisht, në formë mashtruse, tani fillun disa të flasin, që jo e ka bërë, jo se ka bërë, si që kanë njerëzit. Kur i vjen dikush i thotë Bubekrit, o e Bubekër, mirë njerëzit që po flasin, pa i di dhe kush po flet, i thonë jo, tha atë që e ndimon çdo muaj, atë që e ke nderu çdo muaj, atë që i jep pasuri nga ana jote që tu shej fëmijët dhe ti rrisi ato. Tha dhe filani ka fol, tha filani po flet më shumë, tha ah Zot po pari nga unë qovë një letë vogël. Ja preva tha në qast, se të flasja i për vajzën time, që është imorale, kur unë jam cilë dhe të mirë dhe e kam bajt me të mira, kur s'ka për të pa hajër më prime, kështu dhe e Bubekri, po nuk tha kështu Zot i gjithësis. Zbret a jeti dhe thot, ato të cilët janë njerës të mirë, dhe unë i kam dhonë gjersi në risk, shiza, shikoj edhe një islamin real, nga i falc, islamin bio nga jo më gjë, tha, Zot i gjithësis, shizit drejtoj, shikoj e pra shtot kurani për mlarë, dhe gjinaf ato që nuk e studiojnë. Tha, ato që janë njerëz të mirë, dhe unë i kam dhënë risk, mos të thojnë për njerëzit e tyre të afër që s'do t'i japë më nga pasuria, por t'i japin, t'i falin dhe t'i nderojnë. Edhe shire, e la të hibbune, e jek firë Allahu lakum, tha ju që s'po falin i tjere dhe s'po jibni, a nuk doni juve t'ju falin i madhi Zot, pra më qëfë se unë do të them që filani është qëllë keqë ndaj meje nuk e falë, sa të këshia bëjmë në ndaj Zotit, atyre pse i kërkojmë atit në falë, kur ti nuk falë të tjerët? Edhe kur e ledzoj pejgamberi Muhammed a.s. namaz, e Bubekri sa doli nga namaz i dha, sa shumë do të ndimojunat e të barfin prapë.